që shtet, pushteti, po themi, sepse në këtë rast drejtësia është mjeti, pavarësisht këtyre ekzigjencave që ju parashtroni, pa diskutim që sulmi është ndaj jush. Dhe drejtësia mre në ligjeve të shkruar asat, ju ka bëjë ju maksimumin, kaq kanë pas mundësi me bëjë ata. Po të ishit 69 vjeç, me keqardhje do të them, me këtë klim do të të kishin fut brenda. Çfarë? Jo, jo, po ta them, siç ishte, siç është nisi, si ka nisë ata plani kështu. Po, pa diskutim. Vetë pyetja më janë. Për shkak të moshës etj. Shumë respekt për moshën, kanë bërë këtë gjë. Por ama kanë bërë maksimumin. Sepse ndali, domethënë të marrësh një mas shtrënguese pa një çështje. E kemi sqaruar të më janë, po. Po, ta themi. Po. Edhe qartësisht lën që është politike, vjen erë kjo punë, nuk është normale. Ajo që është edhe më anormale është që ndëshkohen familjarët tu, doktor. Ja marrë për Maltezi, pa diskutim, është Ditburg sa bëri, ka bërë për shkakun tënd. Qartësisht kështu. Edhe ju e pranoni dhe më vjen mirë që e pranoni. Doktor, si zgjidhet kjo gjë? Mos po merrin qaf familjen? Jo, familja ime është... Sa ndikon kjo te politika dhe nisi jo, kjo është më bëdhe? Jo, ata njerëz që kanë jetu me politikën. Ja mamër Baltezi, rëndrë im, po vetëm për ju e dini... Atër e marrë kostët e tuja? Ju e dini që vetëm për djegësat, a ju ka të publikuar 293 statuse, vetëm për djegësat. A ju ka gjitha ato statuse për palatin e Linda Rams, për sarajet e Shuvelit... Se kanë me statuset fare, kanë me ty. E kanë në mund, sigurisht se për ato, por... Por kjo është zgjidhja jonë, ne jemi të përkushtuar po të një linje politike dhe idealeve të caktuara. Doktor, jo kam dhe një pyetje, çfarë do të thotë ky fjalën, po nuk i shmangem dot pyetjes. Jo, unë nuk i kam detyruar si, familjen. Kam vetëm një kuriozitet. Jo, familja, familjarët e mi kanë zgjidhur ti. Po marrin kosto ata doktor, nuk është ashtu se edhe ne e kemi këtë huaj, nuk dim çfarë bëjnë fëmijët kaj herë, edhe në fakt fëmijët na shohin ne doktor. Jo, nuk i kam nxitur ata. Patjetër që se kemi nxit, por kostot i volëm. Tani kjo është gjithë historia, ç'a bëhet me familjen, është pa drejt doktor, ata po vujnë kosto, po vujnë. A kjo nuk mund të bëgoj unë. Ti po i kërkon që do të rriqet ndërisha që të mos vuajë edhe pa siç mendu. Kjo për kundërzi motivon dhe më shumë mua. Okay. Ata që qëndroni kjo, mirë, zoti Berisha. Fund e kam thënë, është ushqim për betejë. Zoti Berisha, një pyetje shumë shkurt kam unë me që jemi në këtë moment. Nuk e bëj se në politikë.